jemi dhe mirë se erdhëm për herë të dytë në House Clear. Kaq. Ikem. Nuk ti çat të them. Nuk jam e motivuar sot. Jeti e lodhur. Shumë. Për të ardhur këtu ishim mbi 8 orë, mbi 8 orë rrugë me makinë. Të lutem mos ec kaq shpejt, un jam brapsh. Dhe sa po sistemuam në hotel, tani do shkojmë të shkolla jon e shi. Tani jemi duke u nisur për tek shkolla jon e skive, sepse aty duhet të marrim pasaportën e skive në mënyrë që të kemi mundësi të ngjitemi tek, nuk e di si thon gletser në Shqip, tek maja e malit ku bëhet edhe ski. Ndoshta ka një emër në Shqip që nuk e di. Dhe do t'ja tregoj edhe juve. Jam pak e lodhur, po aman këtu është ajri aq i pastër dhe aq i freskët sa besoj do më iki shumë shpejt lodhja. Është këtu një qytet apo një fshat? Nuk e di. Qyteti i vogël ose një fshat i madh? Këtu ku jemi quhet Ëc dhe është një personalisht një ndër vendet e preferuara të mia dhe Stefanit. E gjithë zona quhet Ëc Tal. Dhe ka më shumë fshatra, por kjo këtu si të thuash Ëc edhe Soldën janë ato kryesoret. Bëj një panoramë të lutem. Gjëja e parë që do bëjmë është të marrim rrobat e skis, edhe të gjithë veshjen, kask, slitat nëse quhen ashtu, edhe unë duhet të shikoj edhe një palë syze, edhe po mendoja për një palë që nuk janë shumë të shtrenjta, janë këto këtu, që kushtojnë 50 euro, sepse jemi vetëm 6 ditë dhe nuk do doja të merja kaq të mëdha, që edhe kushtojnë goxha shumë. Këto këtu më duke mjaftueshëm shumë të mira, edhe për madhësinë e kostimit besoj që janë super. Kurse ato aty pastaj më duken shumë të egzageruara. Edhe këto këtu të bukura, po aman 200 euro nuk do t'i merr asnjë. Ja ku jam unë. Bastu, ku e diçka? Pizza ime me djatë, shiko, unë kam dy. Pirë, edhe kola. Jam shumë e uritur, kështu që nuk mund të filmoj më shumë, sepse duhet të tjetër hatë e hëtë. Shumë shpejt. Na bëftë mirë. Po të bëftë mirë. Ta në të aqë. Willst du sagen, das ist unser Hotel? Kjo është hoteli... Kjo është hoteli Yne. Kjo është hotel Stacher. Stacher? Stacher. Dhe kemi një pamje fantastike këtu pa. Jo mua me kolën, por te. Dhe këtu është tamam një lokal i vogël, fiks një lokal austriak që në mes të dimrit kanë këto domat e mbyllura edhe kanë shumë pak vënde brënda, po ullë është rrethe për qark banaku dhe vetëm pirë, janë që janë të regoj. Danke. Soll ich Deckel machen oder? Ja. Ich trinke auf gute Freunde!
Mirëmëngjes. Jemi përgati, unë kam veshur këto rrobat e poshtme, të skicë, dhe pasaj do vishen dhe pantalona dhe gjupi. Janë shumë të ngrota, janë termo. Dhe ha mëngjesin, ora është 8, sepse në orë 9 duhet jemi aty lartë, so nuk kam bërë asgjë me flokët. Koha është shumë e mirë, duke qielli që është komplet i qartë edhe i lartë. Edhe shpresoj shumë që... Në me thënë... Jo, nuk besoj se dhe të thotë, aq më tepër që ka dhe tjelë. Por edhe me thënë asiguruan që borë ka sa të duar, si që jemi 2000 meter lartësi. Kështu që... Kam pak frikë. Ta i dhe ham një mëngjes, pasaj të nisemi. Atëherë, vendi ku kemi bler këto pasaportat e shi, e skive quhet Ski Mali, është në Ostend. Sa kushtoi një pasaport për ski, Stefan? Stefan? Sa kushtoi një pasaport për ski? Kjo është shkolla e skis. Ku i kemi ato pasaportat? Vetëm për shkollë. Kemi disa këto. Kemi disa karta, kështu si kartë krediti, që mund t'i përdorim për të hypur e për të zbritur. Sa kushtovën? Du kannst erklären, dass die Lifts und alles, also die ganze Infrastruktur, die ist in dem Skipass inklusive. Das heißt, dass die Pisten, oder dass die Pisten sauber gemacht werden, jeden Tag. Morgen! Stefani po thot që gjithë infrastruktura e skive është e përfshirë te pasaporta e skis, që do të thotë çfarë quhen ata, lipsësh ascensor, po si quhen ato? Ti nuk e di në shqip fjalën. E di, po nuk më vjen fjala tani. Do t'ja shkruaj aty poshtë. Është mirëmbajtja, është fakti që kur nuk ka borë, për shembull, e shpërthojnë borën edhe e hedhin që ta ndej, që të ketë sa më shumë borë. Dhe çdo gjë ka kushtuar bashkë me shkollën që do na mësojnë 1100 euro për 2 persona. 1100 euro për 2 persona dhe këto mund të hyj, i kemi për 6 ditë, që do të thotë për 6 ditë mund t'i përdorim këto ascensorët sa të dua. Okej, gati të hamë mëngjes. Jam gati, jam veshur komplet, nuk e keni idenë se sa shtresa kam veshur, po mund të them që okej, është pak freskët, atje lartë do jetë edhe më ftohtë. Dhe këtu është teleferiku, ku do ngjitemi atje lartë. Kam këtë kartën këtu te ky xhepi, që nuk ka nevojë ti nxjerrësh, e ta bën pop pop. Kam marrë edhe një xheke me gjërat që mund të na duan. Sa nuk na duhet një kapuç se do na ngrin veshët. U mendova se ndoshta kaska ambulante pjesën e veshme, por se besoj. Ku rrje në këmbë, të marrë në këmbës.
Në da, pastaj edhe skijat, çdo gjë domethënë, është përputhej komplet me numrin e këmbës, me ndërtimin e këmbës, edhe me ngushtësinë që ti ke kishin. Pastaj mendoj edhe për të mos kemi bashkë. Ja, tek shikojmë një Shtefani, jam shumë krenare se kam shumë mirë u shtrirë. Në pak, Shtefan ka qenë 17 vjeç më përpara një të bërë ski, po ka kaluar shumë vite dhe tani e bën shumë mirë. Kurse unë... Po, sa po mbaruam kursin për sot? Çfarë t'ju them? Skandal! Unë isha skandal fare. Shumë keqe. Jam vërtuar 3 herë. Nuk merja dot kthesën djatë për çamë. Tani mbaruam 3 orë mësim, do besoj do praktikojmë edhe vetë goxha mirë, po ta ham dhe do pim diçka. Mos na vjen fuqia edhe zgjuarësia për të bërë ski me anë të ushqimit. Shtefani ishte më mirë. Po unë kesh fare. Vesh të na shikoni do me të. Mirë po ishim në grup, kështu që Stefani për fatë mirë nuk më filmoj kër urdova 100 herë. Sot në mëgjes ishte koha djel perfekt, tani erdhën pak një cikre për fatë keq, po ishala ta kemi nesër dhe gjithë javë në vazhdim. Djel. Tani po ham drekën në minus 5 gradë. Du bleibst bei mir. Die ist halt momentan nicht zufrieden, hab ich gesagt, ja. Aber wasch mal einfach, wasch mal unbedingt. Mbaruam skin për sot, shkuam në hotel, undruam dhe u bëm gati dhe të shkojmë në një ndër qytetet kryesore të kësaj zonës, këtu në Tirolit dhe jugut, që quhet Zylten. Dhe është një qytet i vogël, por shumë i bukur, ne kemi qenë, kur kemi qenë para 2 vite, një mbazdite, dhe donim të shkonim prap, ka dhe shumë restorante, shumë bare, shumë klabe ndoshta. Të bësh ski ishte një shkencë më vete, si matematika. Jo po mbaj këmbët këshu, hapi këmbët këshu, mbylli këmbët këshu, ndërkohë duhet të ushtroje presion mbi ato këpucët e skive, nuk... Stefania mori qik dorën, unë fillova madje edhe të qaja nga inati që nuk im saja dot. Tani të shojmë nesër, në qefi nuk ma ka fare të shkoj, mirë po kemi paguar lekët. Tani po që jam e lumtur. Ha, gati? Kemi shkuar në një restorant kines këtu në Zëldën që quhet, nuk e di. Si quhet zemë? Miyaku. Miyaku, dhe kemi këtë pamje fantastike të qytetit.
Besoj që pasaj do shkojmë të pim diçka, por nuk do rim shumë gjatë sot, se jemi të dy super të kputur dhe duam që t'jemi me energji dhe të flenë mirë për nesër. Kështu që na bëft mirë neve, ju bëft mirë edhe juve. Mirë mëngjesi nga dita e dytë. Sot jam e kputur fare, më dhem çdo muskul në trup. Dhe nuk e di a doja dal dot, nuk e di sa herë dorëzohem sot. Po, që kam sa të nxjera nga këmbët, i kam. Edhe pa çka se po qesh. Shumë ftoht. Tani do fillojmë kursin e ditës së dytë. Stefani shkoi në një grup më të avancuar, sepse ngjet më mirë, unë prapë voj edhe sot fillestar, grupin e fillestarve akoma si të prenojmë, si të marrim ftesat. Kurse Stefani ngjet tamam, domethënë edhe do fillojmë me shpejtësi nga lartësia. Tani që jam vetë, domethënë jam akoma më pak e motivuar. Më duket se të bëshi nuk është për mua, dhe mësën disa njerës e përqenjë, disa njerës jo, dhe nuk asë vetë keqë, gjithësë nuk po dorëzohem edhe sot, shoj nesër. Ndërko që ambienti këtu është shumë bukur, me zi eci, me dhembin këmbët, sepse këputët për të gjithë ju që keni përshi, pëse e dini janë super të ngushta, këtu është shumë bukur, sot pasaj dhe tjera, shkoni. Mezi nuk po pres, mezi po pres t'i iki. Oh my god. Okej, hejtëtar. Jam shumë mërzitë, por nuk e kontrolloj dhe trupin tim. Do vinë të borë vetëm për bërqe. Joski. Stefan është një sukses. Unë jam një dështim. Oh, ikën lekët kotë. 500 euro. Po, a mësoj unë? Unë jam tru. Pse paguan lekë për mua? Pse? Shpjego pak. Nuk e diti që unë jam... Jam e mirë në teori, jo në praktik. Kjo është përfundimi. Shiko sa bukur njerëz. Ua. O, sa bukur. Super, super, yll, yll, yll. Zizu? Fillove? Një moment. Okej. Me Stefanin vendosëm që pasi bërëm ski sot, shkuam në restorant, hëngrëm diçka dhe menduam që të bënim një shëtitje dhe do shikojmë një liqen të vogël shumë të bukur. Kemi një gjysmë ore që lëvizim në përpyrë dhe më bëri përshtypje kjo këtu që doja t'ju tregoja. Austria është katolike apo katolike? Dhe kudo në për këto rrugët ku bën ecje, ka shenja të tila të Jezusit dhe qërin që i kush e ka marrë kohën dhe e ka ndezur në mes të asë gjës, ha? Okej, jemi shumë afër ati qëllimit tonë, liqenit, dhe jemi të vetëmit që po bëjmë shëtitje dhe ecje në pjullë, sepse dhe gjithë janë duke ngarski. O, dhe me tregoj ju apak ku e kam unë këtë. Prima. Se nuk kam ku ta mbaj. Gëzua. Ndora.
Arritë, shikoj se ky hub i Shërze doan të shkojmë edhe 5 minuta. Shikoni se si është rruga. Jo, doja t'ju tregoja pak edhe t'ju thoja që nuk do dorëzojmë, do shkoj prap nesër të bëj ski. Atje te mali. Tani që nuk doja dalë, e dim të gjithë, po gjithë fabula e historisë është që t'i shkojmë deri në fund. Ja dalim apo jo? Shikoni në mes të shkëmbit. Ka ndërtuar aty diçka, se çfarë nuk e di. Po. Shko që a bën dora e njerëzimit. Ah, ja, këtu do shkojmë. Po jo te Burger Ze, po Habi Shërze, që ka super i vogël dhe ne jemi këtu. Ku është mi zemër? Unë mendoj që ky është pashtar. Kurse te Burger Ze kemi qenë vjet, është shumë bukur, po do shkojmë një ditë tjetër atje. Kemi kohë. Apo e morën vesh se çfarë është kjo dera këtu. Atëherë dera është një qilar akulli dhe thot që temperatura aty është 0 gradë. Von 1700, also von 1600 irgendwas bis 1960 wurde das als natürlicher Kühlschrank benutzt quasi. Nga shekulli 17 deri afër shekullit 20, domethënë 1960, është përdorë si një frigorifer natyror, sepse nga që ka shtrymung, nuk e di, rryma ajri, gjithë vitin është 0 grad Celsius temperatura aty. Okej, nuk e di tani se kush e përdorë më, po. Shkojmë tek aji liqeni janë. Ja, fëmijët si luajnë atje. Ah! Da, ishte! Ja, ku është liqeni jo. Shë që në ka bërë komplet aku. Shikoni. Tu do ishte platforma. Kisa bukur platforma. Në internet, quhet si e ka emrin zemër? Habi Shërze. Edhe në internet duket super i bukur, shikoni si është tani vetëm me copa të mëdha akulli. Ha, shumë e trishtueshme. Erdhëm deri këtu për të parë akull. Ja, ku është rëra këtu, duke qenë se është liqen. Po ndoshta që ande vjen ujë dhe edhe uji ka ngrirë diku, nuk vjen më. Ky uji që ishte këtu ka super super ngrirë. Dhe ja. Ja, luaj, për mi e duke rëshitër të kliqeni. Pamja është ama fantastik. Zemër, sa minus është këtu tani? Minus 2? Minus 5? Minus 2. Minus 2. Minus 2 grad Celsius. Tschüss! Ha, wie schön! O, bo, sa bukur që ngjan kjo ura, zemër, një sekund këto. A, cukë në aqa. Ajri freskët. Sa larkë jemi, nuk e di. Po, tani, po e ci mes për mes pyllit dhe shumë bukur. Nuk ka pëthoj se asë njeri. Kemi parë të ndy njerës gjastë rrugë, tre, më fani edhe një grua. Sipse të gjithë besoj tani zbresin nga skijat, hanë dhe shkojnë në për këto apre shi, quhet këtu që janë direkt në vasi bën ski, janë këto bare që shkojnë me robat e skive dhe kanë këto muzikat tradicionale. Schlager, Deutsch Schlager oder österreichische Schlager? Auch deutsche Schlager.
Și am câteva muzică. Tân, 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 tararan, tân, tân. Ne dashkojmë të bëjmë dush tani. Dhe ndoshta dashkojmë dhe ne në një apërshi. Nuk e kemi vendosur, por kjo shëtitja mua personalisht më bëjë shumë mirë. Pas darkës, gjëja që bëhet kur jemi në pushime në ski, do shkojmë të gjejmë një vend ku të pim një birë të ftohtë në këtë të ftohtë. Nuk e di, temperaturat janë diku minus 5, qyteti po thuaj se nuk ka lëvizje. Minus 6, minus 6, jemi veshë shumë mirë, po që është shumë ftohtë. Tani do shkojmë të gjejmë edhe një lokal. Do pastaj besoj do ta mbyll këtë vlog për sot, duke ju premtuar që nesër do përpiqem edhe një herë të mësoj ski. Por do ta ndjekim në vlogun tjetër, ja kam dal apo jo. Kështu që do t'ju them natën kur të kthehemi në hotel. Jeti mirë? Unë jam. Shumë mirë. Po pse s'ke ftohtë të fare ti? Sepse unë jam super fort. Kjo është një Gjerman më. Dhe sa po më tha në hotel? Viking, zemë. Viking, po, kete drejt. Ne pra si që thash, kur të vi në hotel, do t'ju themi rëpafshëm, kështu që ne erdhëm në hotel, daluajm tani dhe kështu po e mbyllim këtë vlogun që ka filluar që para 3 ditësh. Dhe shpresoj që do t'a xhiroj nesër pra përpjekjen time për të mësuar ski. Nëse do funksionoj, do t'a shikoni. Nëse nuk do funksionoj, nuk do t'a shikoni në një video tjetër. Ciao, shihemi te vlogu tjetër.